Fjalë Inkurajuese. Dëgjoni Darlene Sala për disa minuta në Fjalë Inkurajuese, teksa reflektojmë për kujdesin e Zotit për ne. Ti je i njëjti kudo që shkon. Kur dëgjova në fillim këtë, po mendoja çfarë shprehje është kjo. Patjetër që je i njëjti person kudo që shkon. Si mund të jesh tjetër? Pastaj mendova se sa shumë herë njerëzit përpiqen të shpëtojnë nga vetja e tyre. Lëvizin në një vend tjetër duke menduar se aty do të jetë ndryshe. Pa kaluar shumë kohë, kuptojnë se janë sërish duke kaluar të njëjtat probleme. Kjo sepse kur është përngulën, morën me vete dhe veten e tyre. Është e vërtet kudo që të shkosh, do të jesh i njëjti person. Njerëzit kanë përdorur të gjitha mënyrat për të përpjekur të ratisen nga vetja e tyre. Alkoli dhe droga janë lloj që bien më shumë në sy. Ata gjithashtu përpiqen të ratisen me anë sporteve ekstreme, biznesit, e ndonjëherë dhe duke fjetur. Pastaj është edhe mundësia e fundit për t'u ratisur, vetvrasja. Por kjo do të çon përballë një personi, prej të cilit ti nuk mund ta ratisësh dot. Edhe ky është Perëndia. Salmisti tha: "Ku do të mund të shkoja larg frymës sënde, ose ku do të mund të ikja larg pranisate? Në rast se ngjitem në qiell, ti je atje. Në rast se shtrij shtratin tim në Sheol, ti je edhe aty. Në rast se marr krahët e agimit e shkoj të banoj në skajin e detit, edhe aty, dora jote do të mund heq, dhe dora jote e djathtë do të më kap. Po të them, me siguri deri do të më fshehë, madje edhe nata do të bëhet dritë rreth meje." Ka vetëm një mënyrë për dalje nga kjo dilemë, të bësh paqe me veten dhe me Perëndin. Eja tek ai ashtu siç je. Rrëfej dështimet e tua, rrëfej fajet e tua. Ai ka paguar për mëkatin tënd në kryq dhe të ofron falje. Vetëm beso se ajo që ka bërë për ty mjafton që të shlyej gabimet e tua. Bibla thot: "Të shfaqsuar pra me anë të besimit, kemi paqe me Perëndin nëpërmjet Jezus Krishtit, Zotit ton." Dëgjuat Fjalë Inkurajuese të Darlene Sala. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radiovis7.net.